do arsur jemi ne kthyer përsëri në studio për të vazhduar me rrjedhën e emisionit tonë. Tashmë vetëm me kamerat të ftuarin për ditën e sotme, në këto ditë ftohta apo na ngrohen me disa kohë të mira. Ne mua është Enis Vyçiçe dhe do bëjmë promovimin e videoklipit Sillesh. Mirë se vjen. Mirë se gjeta. Ku është ku po sillet? Po, një titull interesant. Po, është një titull i veçantë dhe besoj që është i vetmi, si ka shumë këngë të mira, këngëtarëve tjerë që lidhen dashurinë, në një shpesh dashuria ime ose e lënë tekstin kështu dhe Sillesh, është një këngë Sillesh, ka të bëjmë për një dashuri me një klub, në më thonë ku e shë një djallë, një femër të bukur dhe dhe që aja për shikon edhe Sillesh, po prapë... Spoden që shverë të bukur. Spoden që ishë qishë më të folë për herë parë. Apo djenë edhe djenë, do shta që se klasë për femëra e dim, po ndo shta djenë për mbajnë edhe ma shumë vete tash. I kemi bu femëra nga tri mreqa. Po, jo, me siguri edhe me shkujt në shtu njëjtë si femëra. Ndo shta edhe ma zi me shkujt tash... Po me thonë, kanë marë edhe me shkujt. Po zbulon nga pak për këtë djamë dhe e njëse. Unë përcej për këtë projekt, që mundemi me thonë që është promovimi po e që bëhet në televizion, pasi që mbrëmë është lansuar në kanalin zyrtuar në YouTube, dhe mbrëna, alo 24 orë nuk jam bo, gjysa 24 orëve, ka shumë klikime. Po, ka shumë klikime. Ndështëta ju ke mungu një kod gjatë, nuk nga kisil projekte, nuk kisil diçka tri? Po, kam qenë një angazhum në Gjermani me disa punë dhe me të vërtit pak e kom lidhon si anash, po tash jam pjesë On Records, po punoj bashkë me Zapën Kris, kam një menager shumë të mirë që do të me përmend gjithqysh me jetin. Janë një ekip shumë i mirë që japën gjithë, dhe më thonë 100% edhe tash edhe unë do të më kyqë aty. Unë jam shumë e sigur që tash kom e konë shumë aktive nisën, kemi me pas shumë shpejt edhe me projekte tjera, asë On Records, nuk pëndalet. Asë artisa që janë pjesë në rekursit nuk pëndalet, në asë një një projekt, asë dy projekte, edhe ma shumë se 2-3 projekte, dhe gjitha përbojnë hita. Qështë vinë dhe krejtë si projekt në fillim? Konga Sillesh, përmendet që tash me i kontraktuar dhe me në rekursin, e kini menager, sa leci? Se gjitha punë mi kry vetë nga njëherë është problem. Po është leci e modë, me pos... është edhe lesi, po ndoshta nuk do të thonë që vetëm menaxheri, me pas një menaxher gjithu lehtësohen punë, po me pas një menaxher të mirë, atëherë të lehtësohen punë edhe. Kam pas fatin aty edhe punë po ecën shumë mirë, më kanë lehtësuar shumë dosjet për data, për gjitha gjëra edhe është një vend ku shkoj, domethënë si në shpitem, se aja është në të vërtet shpia dy. E rashtë të lojnë si shtëpia në rekord, që që... Po, shtëpia në rekord, me të vërtet është shpia, dhe më thënë, kam artista tjerë që i bashkëpunoj me ta. Për me folë për kongën, e kemi bëa, në studi kemi qenë këtë bashkë, edhe tekstin e ka punu Getinjo, kolegim, e përshëndes shumë. Videoklipin e kemi gjeru në Ohër, në Macedoni, me një Macedon që quë Daniel Joveski. Ka qenë regjisor këti projekte? Po, regjisor. Është tjera dy që punoj me ta dhe është një djali i ri edhe punon shumë mirë. Kurse kongën Zapën Kres. Zapën Kres. Përmend edhe Getinjon që ka shku tekstin. Apo di ka Getinjo edhe në këta? Po, edhe Getinjo në këtë projekt. Se kemi... Nështë ta një zhanër pak ma ndryshe, po... Pak ma ndryshe, po prapë edhe... E kanë gjithë vetën edhe ata. Edhe e vunë për dashuri edhe... Është një talent, si muziki, si Getinjo, janë dytë jam shumë të talentum që janë tekstuar shumë të mirë, edhe artistat mirë. Ke pas fatin me pasën e tekstuese, po kena pak probleme dhe me ta, po veta, me ndojnë dhe njerë me shkru, a pat në do një përmirësim që ndoshta është bo, kjo nuk po më shkanë mu si e nesë, ndoshta që të e kësha bu një përmirësim shkort? Po, gjithmonë janë ato, së në ku... Bashkëpunime. Bashkëpunime ku, thuj, ja, që to ma mirë pak, po këtu kisha thonë unë në ryshe pak, i kisha zbut pak ma shumë, se ata janë repera, ka njëherë janë ma direkte. Kërë është pak ma ndryshe, prej dosa, me do do. Qashtu, të një unë pak, ndështë nga pak e këtë i ka veti, gjithë kush e bon atë, me siguri. Mjaftë të mirë, cilat ishën komentet e para, momentin që edhe u publiku, sepse kemi pa shumë shirë, jënë bon në rritët sociale, Facebook, Twitter, Instagram, marketingu me mirë ka qenë, nështë adhe nga në rekord, se darë si bashkëpunëtor që i ki, e prita me fillim?
Gjitha që përndarje, gjitha të gjem, ka ndoshta klikime ka rritur deri të 50,000. Po, për nuk jam bo 24 orë, ka rrinë veç deri në 50,000. Po, kur bo 24 orë? Së po guzon me thone, nisi kur gjë. Po, nuk e di, është... Patë nga fansat, ndoshta? Po, nga fansat nga u pritë shumë mirë, po nga ona femrave ma shumë. Për këta kam pritë... nuk e di... Gjitha herë djemë të këpëm duke që kanë adhuru se ma shumë femra. Qështë? Rizipse. Femrat kanë ma shumë... Ndoshta ngurojnë pak ma shumë meshkuj me thonë, hajtë se djallë, mos pëmë të të diçka. Po, artistët... A e ki ndoshta atë liri edhe me meshkuj njajtë mu paraqinë. Po, këngëtarët, femrat kanë gjithë ma shumë simpatizus, meshkuj të mdojë këtë gjithë femrat. Shumë natyrale këtë gjithë. Qka për në të një komend interesant që ka rritë mbrome dhe kërë u bo publik, a i kjeri shikun, është ma mirë me të pyjt njerë, a ju përgjigjës gjithë dhe atyre që të shkruajnë, janë shumë? Fatkeqësisht nuk kam mundësi gjithëve mi shkrujt, po një falendroj gjithë për komendet, edhe natyrisht që më bojë mund një të lumë tërë, kur janë komendet shumë të mira, kur... është një loj shpërblem për projektin, për punën që e banë edhe... Një e falemdruës. Po, falemdruës. Përmende që gjirimet ju më ponohër, kanë marrë shumë kohë? Po, kanë marrë 2 ditë. I kemi ponu, s'ka 2 javë që i kemi bo klipin, ka qenë shumë ftaft, shumë ftaft. Atë pamje që janë videoklip janë shumë të bukura, po... Kemi qenë shumë lartë me një kodër edhe... Atar nëse mundë me regjia, nga shpaqet edhe videoklipim rapa, që ndështë ati komentojmë disa nga pjesët, pasi që pas kanë marrë edhe 20 ko, në ndërkohë ke paralajmruar që do jetë publik par djaj, pi bje të hënën, kjo po publik djaj. Ka pasur në të një problem teknik, apo vetë e latë që mu publiku? Se kam prit në shta shumë edhe kur janë... Po, unë isha në atë moment isha në rrugë për Kosovë, se kam marrë me makinë, me veturë, edhe në atë moment kam qenë në Ungari, edhe e lamë që shtu se o vanu në pak me këtë djallin, me këtë Danielin, edhe thamë, ma mjetë më zgutëmi edhe të presëm dhe një ditë. E kërkoj falje njerë... Gjitha atyre që e kam pritë hanën atër. Tu duket edhe e njëse, po vajzat, si nëzdo videoklip e kanë zukuru edhe këto. Ka qenë shumë soft, përmendë edhe. Ka qenë këtu, këtu është me një diskoteki, kemi pas një klub shumë të bukur, ku kemi gjiru këtu, ka qenë në zetë, po këtu janë këto pjesat bukra, në kështë liceni orit. Kur ke pas ndoshta pakës sutaftë? Po, këtu ka qenë një pakës përshë. Mirë për të vërshëtu, asë kërë këftu, pasë kërë gjë, zoni për t'i gëllënë mirë, kështu që nuk pas ka reagu për mduket. Po, edhe këtu vlenë e njejta, kur t'a shenë në fundë të videoklipin, kur dali mirë, atëherë shpërblesh. Normal, e kuptushme. Ka qenë gjatë tërkohës edhe menageri me njëti me ty? Kur u po videoklipe? Jo, kam edhe për rritën i së dhëtë, nuk pëtën me këndë përpara. Edhe ka punë shumë, vëqë përpara, dhe me hecë dhe... Ideja ishte e produksionit që tjetë në një klab, ti është tema pasaj vetëm, silët kjo vajza, jo rastështë edhe titullohet të kohën nga silësht. Po këtë ideja kemi bo mbrena shtëpisë on records dhe me thonë e kemi pasë... Në pasaj u paracitë. Pasaj këtë i kemi paracitë edhe on gjithë mundona mi pasë dhe pjesë kështu të bukura për sy natyres, natyra që ka shumë, që më pëllqenë shumë edhe kam që gjithë me pasë pjesë në videoklipët të mija. Unë to dhe iknoj që përgjithësht kur dhe pa në YouTube, në kanalin zërtoa për i filimin dhe rinë fënë, se këto 2 ditë në asilin veç në 3 minutat shkurëtër. Po. Mirë po ato pjesë ma të bukura, që ndështaj një mundu mi kapa një. Po shumë, mu më pëlqeo të më thonë, kur ta kam atë ndjenjen që ke bo punë të mirë, atëherë e di që me të vërtet, këm bo punë të mirë se jam shumë vetës gjithmonë, i thamë, duhet me punu më mirë, duhet me punu më mirë, dhe ka njëherë që nuk jam po më ndonë atë gjithë mojë mi dhe në 100% edhe pësëj se ka dollë mirë. Mja, mja, së mirë. Shpesoj.
ata dhe ju që jeni pranesh, unë uroj që po kaloni mirë në shoqërimin ton këtu me mua është Enise, pse ju më s'keni ta kikoni këtë këngë të bukur që ne ka sjellur pikërisht dia, është bërë promovimi i saj dhe për detajet e tjera çka pa ndonjë moment që ndoshta është dashur të rikthehet disa herë, sepse xhirimet i kanë evatuar të pozitive, ndoshta me çujtë të negative sepse vënohen, pozitive sepse mbetet në mendjen tonë ai moment i bukur. Patë ndonjë që ndërsa u dashmë për sëri skenat e te o shumë sa dhuna dhe njëherë shto ose me qesh ose gjona tila po, apo shumë serios zdo skenare kemi bo kemi për sëri disa herë këtu, këse këtu në diskoteku e shohat vajzën për jertë parë kur pi, kam qenë bashkë me shokë atë i kemi marë në pjesë i kemi shti në videoklip atë kemi bo i gare, kemi qesh aj, vetëm e ka filmu, dhe më thonë, edhe aty kemi bërë pak si e gare, edhe se kemi realizuhe që po bojmë videoklip, po veç kena bërë qef në të moment. Mjaftë mirë. Po nga përzirja vajzave cilat janë videoklip, kush i ka përzirë? Produksionin? Produksionin, po. Këtë nga përzirë ato. Kështo me aktru duhet nga pak në tita videoklive dhe ki probleme nëzë? Jo, heqë. E kam pasë në fillim shumë problem, kam qenë shumë jo i kamerës, më thonë, po në kalimin e kohës. Ta shkejt e kundërta. Ta shkejt e kundërta, dikur për mësëjshë. Dikur për mësëjshë. Ki qenë në verës aktiv me dosma, duke rritur që ti i zhuan drejtë më shumë nga populore folklorike, shkon njerë këta njerës, edhe ndështë ashtë noa ta më rëndësish me një qifte ku shumë shpesh për zhjedhën edhe ty. Po. Ke pas shumë dosma? Po, kam pas verën në kalum me disa dosma dhe jam maj angazhun në atë dosmave. Po, ta shpresëm që edhe mbrëmje në për klabë, në për që ashtu, që t'jem edhe aty prezent. Ke ftesa që t'i është prezent në mbrëmje të ndryshme ku janë të rinjët, ndërsta në klube të ndryshme që uftë në Kosova për dhe jatë vendit? Po, kam, ka interesim shumë edhe duhet të përmendit që me të rëtë njëtin jam në Ferizaj, në vendin tim, për jetë parë, me muzikin dhe kitën bashkë, në Koko Club dhe besoj se kemi Club on Fire. Club on Fire. Ke qenë të një mbrëmje, apo është mbrëmje e parë që do në bashkë me kidën dhe muzikën? Është mbrëmje e parë me të bashkë. Kurse edhe në Ferizaj është mbrëmje e parë. Kam pas dasë ma shumë në Ferizaj. Që të kanë me të ujtë nuk pak e njëzë. Po, pas ka ardhë më minë, të vëmë duke në bashkë për vitin e ri. Bashkë për vitin e ri edhe është një... Besoj se kemi me kalu shumë mirë. Ajo, nuk ka dyshe. Dyshan që të ndryshme muzikore dhe të akallin. Atër, po projekte tjera, përvec se po përmen që do këndosh të bashku me ta do performani, në tërsa do vijen të një bashkëpunim, apo nuk i dhjet njëra? Njerë nuk i dhjet, po me siguri në të ardhmen ka dhe qka. I kam planifiku këta krejt, po shto s'kan qitë me galzu, në vinë zarë së friza. Jo, ajo, naturisht që i mendojmë. Nuk ka zyrtare endë kur? Zyrtare nuk ka endë. Po, me siguri që gjithmonë, kur del konga, në e kemi mendu që është tjetërën një herë. E di, ma ta, në një herë ka fillu muzitin që ka tjetër. Do jesh për sëri solo, apo më komentojnë për të një bashkë për nem? Surprizë. Surprizë. Cili ndoshta më në thamë që ka qenë suksesi më i madhi gjatë këti viti 2015, pas jo dhe jemi në fund? Suksesi më i madhi ka qenë në fund vitit, kë videoklip. Kjo dhurat për gjithë pasat. Kjo, sepse si të cekam herët, nuk kam punu shumë këtë vit, po kështu po mbaran viti me pun, dhe besoj që edhe viti 2016 do të vazhdojmë kështu me projekte të reja, me... Nuk do ndale, është do jesh aktiv, se vitin 2015 t'ju dhe shumë. Qashtu. E nesëm për të falemrojë shumë që sot ke gjithur ku t'jesh me ne, e për herë të parë t'a promovosh këtë videoklip, kishim knacin që na detajzove disa gjëra, ndërshta ki dëshirë mi uru gjitha tyre që janë me ne vitin e ri 2016, sepse po, vetë se po hymë gati. Po, po hymë gati, ju falemrojë juve për ftesën dhe natyresht gjithë musafirëve, gjithë atyre që na shikojnë për momentin një uroj vitin e ri 2016, fatë, lumëturi dhe inshallah gjithve i hecë aja punë që e kanë fillu për 2016, kanë sukses. Shpresojmë. Shpresojmë, unë fillimisht po urojt kishë në datë dhe pse jo viti 2016 tjetë dhe më i sukses shumë tishë më aktive me projekte. Faleminderit shumë.
Me sa mirin arritëm krejt në fund të bisedës me Enisen, tani po ju lënon shoqërimin e videoklipit më të ri, muzikor, ku titullohet Sillesh.